mbra ma shkuapër emisionin interaktiv, driton Selmanaj, deputeti i LDK-s është shtiftuar sonde për të foljur për zhvillimet e fundit politike në vend. Flora dhe Dilaver janë këtu për lajmet dhe sportin për një shohim gjarët që shënon ditë. Ideja e korrigjimit të kufive mund të jetë problem për Holandën sa i përket liberalizimit të vizave, i thot KTV-së eurodeputeti Peter van Dalen që votoi kundër në Parlamentin Evropian. Burri i mirë, ministri i jashtëm i Kosovës Behçet Pasolli thot se presidenti i Rusë Vladimir Putin është burri i mirë dhe se Rusia mund të ndrojë qëndrimin për pavarësinë e Kosovës. Kapja hakerëve, Ministria e Drejtësisë nuk tregon nëse dy haker kosovar u ekstraduan në SBA, besohet se ata fituan qindra miliona dollar në mënyrë të paletshme. Dhe Superliga e Kosovës përfundon xhiroja e 8 e IPKO Superliga e Kosovës në futboll, flamurtari barazon me Gjilanin 1-1. Kërë fillimisht për liberalizimin e viza. Gjemal, idejt e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për korrigjim kufish mund të jenë pengesere për liberalizimin e vizave. Kjo mund të vlejë sidomos për politikanët e Holandës, eurodeputeti Peter van Dalen, që ka votuar kundër liberalizimit në Parlamentin Evropian, i ka thënë KTV se idejt për shkëmbim territorësh mund të sjellin trazira, prandaj nuk është koha për liberalizimin e vizave. Shohim bashkë raportin e vështë. Gjatë 15 muajve të mandatit tonë të ardhshëm qeverisës, qeveria që do të alheqë unë, do t'i përmbush të gjitha kriteret demokratike për levizit lirë të qytetarve të Republikës e Kosovës pa viza në tërë Evropën. Gati 9 vjetë prej premtimit original për liberalizimin 15 mujor të vizave, presidenti vendit Hashim Thaçi mund të bëhet penges për qarjen e izolimit të kosovareve. Franca dhe Holanda vazhdojnë të kene rezervat të mëdha për liberalizimin dhe një numëri deputetëve të këtyre shteteve kanë votuar kunder në Parlamentin Evropian. Koavizioni ka kontaktuar me eurodeputetin holandes Peter van Dalen, i cili ka shpeguar arsyet pse ka votuar kunder liberalizimit të vizave. Një prej shqecimeve të ti kryesore, trazirat e mundshme nëse ndodh shkëmbimi territoreve për të cilat po angazhohet presidenti Thaçi. Jam i shqetësuar me bisedimet për ndryshimin e kufive ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Di shumë pak për të gjykuar nëse kjo është një ide e dur apo jo, por e di që kjo mund të shojë në trazira të reja në rajon. Prandaj jam i bindur, jo liberalizim vizash akoma. Së pari duhet pritur se si po zhvillohet situata, ka thënë van Dalen për KTV. Si pas këti eurodeputeti, a i ka parë dhe një raport që tregon se vetëm 10 deri 12% të raseve për krim të organizuar dhe korupcion përfundojnë me akt gjykim. Për më tepër, a i ka thënë se ka pasur shkelje procedurale në votimin në Komitetin Libe, pasi që kanë votuar 30 nga 60 antar, e për të formuar shumicën duhet të votonin 31. Sojusht halvirën e të Europesh Parlament, në grote... Hollandezi, që është pjesë e grupit konservatorët dhe reformistët evropian, ka thënë se ai nuk e ka pasur të lehtë të votoj kundër dhe se e sheh të ardhmën e Kosovës në familjen evropiane. Ky nuk ka qenë një vendim i lehtë për mua. Unë dua që Kosova dhe kosovarët të kenë lëvizje pa viza. E kuptoj që situata nuk është e këndshme dhe që mund të ndjeheni të tradhtuar, por më lejoni t'ju siguroj se sa më përket mua, e ardhmja e Kosovës është evropiane, njëjtë sikurse edhe shteteve të tjera në Ballkanin Perëndimor, por ky duhet të jetë një proces ku duhet të kemi kujdes, ka përfunduar van Dalen. Parlamenti Evropian e miratoi muajin e shkuar liberalizimin e vizave për Kosovën me 420 vota për, 186 kundër dhe 22 abstenime. Kundër liberalizimit kanë dalë kryesisht deputetës së djathës dhe grupit më të madh parlamentar aty, EPP. Hapi radhës është për Këshillin e Ministrave, por ende nuk është e qartë nëse ai do ta diskutoj temën këtë muaj apo do ta shtyj për dhjetor. Ministri i jashtëm i Kosovës Behçet Pasolli ka vlerësuar si burr të mirë presidentin e Rusisë Vladimir Putin. Gjatë një interviste në New York, Pasolli ka thënë se populli rus është i mirë, sikurse Putini dhe Rusia një ditë do ta kuptojë se pavarësia e Kosovës nuk i shkakton askujt dëm. Putin is a good guy. I know him personally.
I knew him personally. How did you know him personally? Where's that relationship from? I worked so long in Russia. Yeah. And I have big respect for Russian people. And I know very well that Putin is one of these good people. And I expect one day that they will understand in the right way our problem with Serbia. That, being an independent state in Kosovo doesn't harm anyone, and that will contribute to the peace in the region. Just for your information, since we have declared independence, we never had one smallest accident between Serbs and Albanians. Mm-hmm. Maybe between Albanians there is plenty of problems. So, every day, but between them and us. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se në Kosovë nuk ka pasur më shumë se 15,000 persona me armë dhe uniform në luftë. Ai ka ripërsëritur se hetimet për veteranët e UÇK-s duhet të shkojë deri në fund pa presion politik ose presion të kujdo tjetër. Në konferencën rajonale kundër korrupsionit, shefja e zyrës së BE-s Natalia Apostolova ka kërkuar largim nga institucionet për zyrtarë që kanë akt akuzat të ngritura për korrupsion. Pas përplasjes për idejën e korrigjimit të kufive, presidenti Thaçi dhe kryeministri Haradinaj kanë vazhduar përplasjen për numrin e ushtarëve të UÇK-s. Derisa kryeministri thot se ishin më shumë se 50,000 vetëm në Dugagjin, sipas presidentit Thaçi nuk ka pasur më shumë se 15,000 persona me armë dhe uniform në luftë. Thaçi ka shfrytzuar konferencën rajonale kundër korrupsionit për të kërkuar hetime pa presione politike dhe pa kërcënime për listat e veteranëve të rrem. E vërteta është mëse e qartë, nuk ka pasur më shumë se 12,000-15,000 njerëz me apo luftëtar me armë dhe uniform, ndërsa të tjera të gjitha janë vetëm mashtrime. Për këtë arsye, këtij mashtrimi të madh me humbje të madhe të buxhetit të Republikës së Kosovës do të shkohet deri në fund përmes drejtësisë dhe jo kërcënimeve apo presionit politik të kujt do të qoftë që vit. Në konferencën rajonale kundër korrupsionit, shefja e zyrës së BE-s në Kosovë ka kërkuar që zyrtarët e akuzuar për korrupsion të largohen nga institucionet. The legislation for mandatory suspension and removal. Duhet ligji për suspendimin dhe largimin e zyrtarëve publik të akuzuar dhe të dënuar për korrupsion. Duhet të miratohet ligji i ri për konfiskim të pasurisë. Është me rëndësi të ketë ligje me standard të lartë dhe të realizohen kontrole të brendshme. Lufta kundër korrupsionit mbetet prioritet kyç për BE-n në rajon. Megjithëritjet që Kosova ka pasur në aspektin legjislativ, prap ka hapësirë në këtë fushë. Në për institucionet e Kosovës, ministra, deputet dhe kryetar të komunave vazhdojnë të punojnë duke qenë të akuzuar për korrupsion. Rrjeti Ballkanik i gazetarisë lumtuese në Kosovë, në bashkëpunim me ambasadën e mbretërisë së Holandës dhe avokatin e popullit, ka ndarë 3 çmime për storjet më të mira në fushën e të drejtave të njeriut. Çmimin e parë për dokumentarin Qielli po hapet e fituan Venera Qoshaj dhe Matko Bulent nga Kosova 2.0. Dokumentari i tyre trajton njërën prej temave më të padiskutuara në vend për njërin prej grupeve më të marginalizuara atë të komunitetit LGBT. Për dokumentarin Të jesh plak, çmimin e dytë ka fituar gazetaria Koha Visionit Ardiana Thaçi Mehmeti. Dokumentari i saj trajton të drejtat e të moshuarve brenda familjes dhe brenda qendrave të moshuarve. Ndërsa çmimi i tretë u takoi dy gazetarëve, Besa Kalaja nga Priporter me storjen Mosu Plaksh dhe Kaltrina Rexhepit nga RTK me dokumentarin Fëmia Nën. Të jesh plak më ka bërë shumë krenar kohëve të fundit, por më ka bërë edhe me mendu për jetën në cilin po kalojmë, për kujdesin që po e kemi ndaj moshave të treta, ndaj gjyshëve tanë, ndaj prindëve tanë. Më të vërtetë është shumë vështirë në ditë sodit ta bësh një fëmijë edhe ta edukosh dhe ta rritësh në atë nivel në mënyrë që në fund të fundit mos kujdeset për ty. Shpresoj dhe uroj që të gjithë ne një ditë jemi pleqë dhe të kemi një kujdes edhe një pleqëri më të dinitetshëm se sa pleqët e dokumentarit tim.
Në fund ju lëmë me Bllokun me lajmet të tjera nga vendi dhe bota, qëndroni me ne. Gjykata e apelit ka ndryshuar masën e sigurisë edhe për deputetin e AK-s Shkombin Demalia nga paraburgimi në arrest shtëpiak. Një gjë të tillë ka konfirmuar për këtë vënë avokati Demalijait Arianit Koci. Përveç kësaj, do t'i përdorë të gjitha mjetet juridike në dispozicion që edhe kjo masë të hiqet, ka thënë Koci. Deputeti Demalijai u ndalua dhe u dërgua në paraburgim, shkaku i komenteve të tij për ish prokurorin Eles Blakaj. Ngjashëm një ditë më herët nga gjykata e apelit, masa e sigurisë se paraburgimit në arrest shtëpiak i u ndryshua dhe deputetit të Nismës Milaim Zeka. Abelard Tahiri do të vazhdoj zyrtarisht punën në Ministri të Drejtësisë. Zyra e tij ka njoftuar se ai ka udhëtuar për në Tiranë, ku do të marrë pjesë në forumin ministror BE Ballkani Perëndimor për drejtësi dhe punë të brendshme. Sipas njoftimit të Ministrisë së Drejtësisë, forumi do të fokusohet në reformat në drejtësi në regionin e Ballkanit Perëndimor. Tahiri ofroi dorëheshjen e tij në fillim të javës, por ajo nuk i u miratua dhe e njëjta u kritikua dhe u hodh poshtë edhe nga kryetari i PDK-s Kadri Veseli. Kjo ka shpërfaqur qarjet në PDK, derisa Abelard Tahiri është i afërt me presidentin Hashim Thaçi, këshilltari të cilit ka qenë shumë vjet radhazi, sa Thaçi ishte kryeministër. Në dukje si kur një web faqe e zakonshme, por forumi InFraud tani jashtë funksionit, ju kishte sjell fitime prej qindra milion dollarë shumë shfrytëzuesve të tyre përmes aktiviteteve ilegale. Ndër shfrytëzuesit e parë të këtij ishin edhe kosovarët Liridon Musliu dhe Besart Hoxha, derisa dyshohet se përmes këtij forumi kishin shitur të dhënat e kredit kartelave, të cilat siguroheshin në rrugë të paligjshme. Hoxha dhe Musliu ishin arrestuar në muajin shkurt në kuadër të një operacioni që ishte zhvilluar në disa shtete të botës ku ishte shtrirë organizata. Ministria e Drejtësisë në Kosovë nuk ka pranuar të jap informacione lidhur me atë nëse Hoxha e Musliu janë ekstraduar në SBA. Sergej Medvedev, njëri prej bashkëthemeluesve të forumit InFraud, ishte arrestuar në Tajland e ati ishin gjetur edhe kuletat elektronike, në të cilat kishte hiq më pak se 100.000 bitcoin, vlerat të cilve arrinte në mbi 800 milion dollar. Fitimet, siç thuhet edhe në akt akuz, shumica të akuzuarve i kishin në valuta digjitale. Ministri punëve të jashtme Bexhet Pacolli po vazhdon vizitat e tij në shtete të ndryshme të botës, pavarësisht se për këtë javë ai kishte ftesë nga Komisioni për punë të jashtme për të raportuar për skandalet e bëra gjatë punimeve të asamblesë së përgjithshme të OKB-s. Në komision duan të dinë se cilat kanë qenë qëndrimet që Pacolli ka mbajtur në emër të Kosovës. Por përgjigje do të marrin vetëm kur shefi diplomacisë ta përfundoi turneun e tij nëpër botë. Nga kabineti i tij i kanë thënë televizionit se pas vizitës që ka pasur në Portugali, ai do të vazhdojë në një udhtim tjetër në Armeni. Deklarimet rreth skandaleve nga Pacolli ata i kanë quajtur spekulime, prandaj kanë thënë se nuk duan t'i trajtojnë fare ato. Por Arton Demhasaj nga organizata Qohu ka kërkuar që ministri ose të dorëhiqet ose të shkarkohet. Zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë ka kritikuar partitë politike se nuk po i tregojnë financat e tyre. Ricardo Serri nga kjo zyrë ka thënë se synimi i tyre është që të fuqizojnë procesin zgjedhor. Këto komente u bënë një punëtori të organizuar bashkë me OSBE-n për financimin e subjekteve politike. Kryetarja Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka tha se ndryshimi i ligjit për zgjedhjet ka rëndësi të veçantë nga se sipas saj ndikon në luftimin e korrupsionit. Ndërsa nga OSBE-ja thonë se të shpërndarja fondeve publike për ndihmë ndaj subjekteve politike duhet të ketë rregull rigoroz për mënyrën se si shpenzohen ato mjete. Projekt ligji me ndryshime të ligjit për financimin e partive politike është hartuar tashmë dhe po i nënshtrohet një vlerësimi nga Komisioni i Venecias, hap ky para se të dorëzohet në kuvend nga qeveria. Kryeministri Ramush Haradinaj ka atakuar një delegacion nga qeveria Gjermane i përbër nga sekretari shtetit në Ministrinë e Mbrojtjes, Thomas Richard Silberhor dhe Maria Flasbart, sekretare shtetit në Ministrin për Bashkëpunim Ekonomik. Të dy mysafirët kanë thënë se është privilegj për shtetin Gjerman që aktiviteti ushtarak ka qenë i suksesshëm dhe kampi ushtarak në Prizren po zëvendësohet me park të inovacionit për zhvillim ekonomik. E kanë quajtur ditë historike me që në ditën e bashkimit të Gjermanisë, kampi ushtarak po shëndrohet në një mundësi të mirë të zhvillimit dhe punësimit për të rinjtë. Ndërkaq kryeministri Haradinaj ka çmuar lart kontributin e ushtarëve gjerman në Prizren. Në këtë takim ka marrë pjesë edhe zëvendës kryeministri nga lista serbe,
Dalibor Jeftić. Gjatë shërbimit 20 vjeqar në Kosovë, 27 ushtar Gjerman kanë humbur jetën. Në këtë konferencë për media, nuk u lejuan gazetarët që të parashtrojnë pytje. Në 9 muajt e parë të këtij viti, mbi 200 gra janë diagnostikuar për herë të parë me kancer të gjirit. Sëmundja sipas onkologëve po vazhdon të zbulohet në stade të avancuara. Muaji tetor konsiderohet si muaji I ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. E përkundër shumë fushatave të bëra nga institucionet publike, ku I u bëhet thirrje të gjitha grave për të kryer falas një mamografi të gjirit, duke parandaluar kështu sëmundjen, shumë prej tyre I u pamundsohet ta bëjnë një gjë të tillë. Gratë e komunës së Vitis gjatë tër vitit duhet ta presin muajin tetor për ta kryer këtë analizë. Mungesa një mamografi statik ka bërë që vetëm brenda 2 ditëve mbi 200 gra të parashtrojnë kërkesë për të kryer mamografi. Por ky mamograf mobil nuk mund ta tejkaloj shifrën e 10 incizimeve brenda një dite. Shumica e grave këtë tejnte po kryenin për herë të parë mamografi të gjirit derisa thonë se janë të vedeshme për rëndësinë e një incizimi të tillë. Task Forca ndërministrore për përmirësimin e cilësisë së ajrit është dakorduar që në mbledhjen e ardhshme të qeverisë të dërgohet për aprovim vendimi për ndalimin e përdorimit të thëngjillit në të gjitha institucionet publike të Kosovës. Fatmir Matoshi, ushtrues detyre I ministrit të mjedisit dhe planifikimit hapsinor, tha se këtë vendim e sheh si sfidë dhe se pret mbështetje nga qeveria. Gjatë këtij takimi u diskutua për përgjegjësitë dhe veprimet që do t'i ndërmarrin ministrit anëtarë në këtë task force. Ministria Zhvillimit Ekonomik do të angazhohet në rritjen e kogjenerimit dhe ndrimin e filtrave në termocentralin Kosova B. Gjithashtu pritet që Ministria Infrastrukturës të rris mbikëqyrjen e zbatimit administrativ I cili ka të bëj me kontrolin e gazrave të veturave. Ushtruesi detyrës ka thënë se në bashkëpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme do të themelohet policia mjedisore. Projekt ligji për pagat po kundërshtohet edhe nga shërbyesit civil të komunës së Vushtrisë. Duke quajtur diskriminues këtë projekt ligj, këta punëtor, së bashku me sindikatën e shërbyesve civil në Vushtri, kanë protestuar për rreth një orë para objektit të komunës në këtë qytet. Ata kërkojnë ngritje të koeficienteve për shërbyesit civil të komunave. Edhe kryetari I komunës së Vushtrisë, Xhafer Tahiri, ka thënë se I mbështet ata pasi janë të diskriminuar për sa I përket koeficientit për pagat. Për projekt ligjin për pagat ka pasur reagime të shumta. Sindikata arsimit pati paralajmëruar grevë në rast se ky projekt ligj kalon ashtu siç është propozuar. Ata konsiderojnë se koeficienti për mësimdhënësit është nënçmues për të punësuarit në sektorin e arsimit. Një thirrje përmes rrjetit social Facebook nga shitësi I librave Florim Beqiri që të blejnë librat nga I për vetëm 1 euro në mënyrë që ta paguaj qiran e kioskës, mobilizoi shumë qytetar. Në kiosk, qiraja së cilës është 20 euro, gjatë tër ditës së njëjtë, u ndaluan shumë qytetar për të bler libra. Por Beqiri, I cili kishte shkruar se qiraja është 320, thot se I u grumbulluan parat me që sipas tij, komuna nuk u asolli faturat përveç 2 muajve të parë. Librashitësit e tjerë bashkë me Florimin u pritën në takim nga kryetari Shpend Ahmeti. Mirsad Krasniqi thotë se është edhe përgjegjësia tyre si shitës që e lanë borxhin të grumbullohet. 8 kioskat në sheshet e kryeqytetit I u dhanë në shfrytëzim nga komuna shitësve ambulant të librave nëpërmjet konkursit publik. Panajiri vjeshtori librit ua jep edhe një mundësi adhuruesve të leximit të përzgjedhin mes titujve të shumë të ekspozuar në ambientet e kolegjit AB. Rreth 50 shtëpi botuese nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia janë pjesë e këtij panajiri. Prodekani I kolegjit AB, Zia Rexhepi, thotë se një prej qëllimeve kryesore të kësaj ngjarjeje është mbledhja në një vend e botuesve më serioz të librit, jo vetëm në gjuhën shqipe. Në mesin e shtëpive botuese është edhe botimet koha, e cila në këtë panajir vjen me më shumë se 100 tituj. Panajiri vjeshtori I librit në kolegjin AB do të jetë I hapur deri të dielën më 7 tetor në orën 18:00. Një kosovar është gjetur I vdekur në banesën ku jetonte në Francë, ndërsa gruaja e tij është shpallur në kërkim. Trupi I 33 vjeçarit AS është gjetur pas disa ditësh prej ditës së vdekjes nga pronari I banesës.
Si që shkruan shtypi francez, a ish vrar me një sëpat. Bashkëshortja e të ndjerit është e shdukur që nga 21 shtatori bashk me dy fëmijet, ndërsa prokurori rasti dyshon se ajo mund të jetë në Kosovë. Mediat pohojnë se qifti ishte i njohur për fqenjet dhe policin për shkak të problemeve. Indjeri kishte qëndruar 3 muaj në burg, i denoncuar nga bashkëshortja për dhunë dhe agresion.